Rala dhe tregimet të bukura për fëmijë. Lepurushi zemërmir. Në një pyll, na jetonte një lepurush zemërmir dhe dashamirës. Vraponte gjithmonë ndihmën të tjerëve dhe i ndihmonte nevojtarët me aq sa kishte mundësi. Një ditë, doli shëtitje në pyll me qëllimin e mirë për të ndihmuar ndonjë nevojtar. Ndërkohë që ishte duke vështruar për rreth, qungull në këmbë një gjembi madh. Prej dhimbjes së madhe, filloi të përpëlitej në tokë. O bobo, o bobo, o bobo! Lepurushi që gjithmonë vraponte në ndihmë të tjerëve, tani kishte nevojë për ndihmë. Gjembi ishte ngurur aq thellë sa që ishte pamundur ta nxirrte vet. Lepurushi zemërmir priti për orë të tëra për ndihmë, mirëpo për fat të keq nuk i erdhi asnjë ndihmë. Sa po i preu shpresat dhe u dorëzua fatit, pa një arush që po kalonte andej. Arush vëlla, të lutem më ndihmo, më është ngulur një gjep i madh në këmbë dhe nuk mund ta nxjerr. Arushi e dëgjoi ankimin e lepurushit edhe i tha: Lepurush vëlla, tani s'kam kohë të merrem me ty. Pastaj, pse duhet të të ndihmoj? Pasi tha këto fjalë, u largua dhe e la vetëm lepurushin. O, tani lepurushit ju prenë shpresat fare. Nuk kishte më shpresa. Natën e kaloi duke rënkuar nga dhimbja. Në mëngjes, kur lindi dielli, pasorën e cila kishte dalë për të gjetur ushqim, me rrezet e para të dritës. Sorë motër, më është ngulur një gjem në këmbë, a mund të më ndihmosh ta nxjerr të lutem? Ju lut lepurushi. Më duket se ti je ai lepurushi që para disa ditë shpëtove zogun tim të vogël që ra prej foles. Pa tjetër që do të ndihmoj. I tha Sora dhe me shqipin e saj e nxori gjempin e madh prej këmbës së lepurushit. Lepurushi e falenderoj nga zemra Sorën, edhe pse kishte pak dhimbje, dhe me shumë vështirësi arriti që të shkoj në shtëpi. Qëndroj shtrirë deri sa ju shërua këmba. Pas disa ditësh, kur këmba e tij u shërua plotësisht, lepurushi doli në pyll për të shëtitur, edhe sigurisht që mendonte të ndihmonte të tjerët. Ndërsa ishte duke shëtitur, pa një gjatar që kishte drejtuar çifte ndiku. U bukureshtar lepurushi i vogël dhe u afrua pa e vënë re. Por çto shikonte? Gjatari kishte vënë shënjestër arushin, i cili e refuzoi ta ndihmonte pak ditë më parë lepurushin zemërmir. Për një çast, nguroi të jepte ndihmë, por pasi u mendua mirë, vendosi ta ndihmonte arushin. Kështu që duke kaluar si shigjet mes gjatarit dhe arushit, tërhoqi vëmendjen nga vetja e tij. Arushi përfitoi nga kjo gjendje dhe arriti t'i shpëtonte gjatarit. Ndërkohë që gjatari po kërkonte lepurushin se ku shkoi, arushi kishte kohë që ja kishte mbathur. Kurse lepurushi u fsheni një kaçube dhe shpëtoi prej gjatarit. Pasi kaluan disa ditë, arushi e pa lepurushin në pyll dhe ju afrua kokullur. Lepurush vëlla, më vjen turp prej teje. Kur ti kishe nevoj për ndihmë, unë nuk të ndihmova, e me gjitha të ti më shpëtove jetën. Më mësove se të keqes duhet i përgjigje me të mirë, të jam shumë i njohës. Prej sot e tutje, ne do të dalim si bashku në ndihmë të tjerëve. Lepurushi e pranoi ndjesën e arushit edhe duke i buzëqeshur e falenderoi atë.